Para se të filloj me rëndën e ditës, më lejoni të shpreh disa mendime në këtë seancë. Duke fol nga vendi, do të kërkoja që të gjithë kolegët që kanë regjistruar emrin për të diskutuar në seancë të flasin nga vendi. Të dashur qytetar të Shqipërisë, të nderuar kolegë dhe kolege deputet, fillojmë këtë seancë që sigurisht është një seancë jo e zakonshme, ku vendi i Shqipërisë është në përmbushje të detyrës së vet në këtë rrethana të jashtëzakonshme, në kushtet e një lufte me një armik të padukshëm për syrin njerëzor, por tepër të rrezikshëm për jetën e njerëzve në të gjithë globin. Pa u mbyllur gjendja e jashtëzakonshme pas tërmetit të 26 nëntorit, hym të gjithë në një gjendje tjetër të jashtëzakonshme. Rallë ndodh që një vend brenda një viti të përballojë një herësh dy gjendje të jashtëzakonshme. Fakti që jemi në rrugën e duhur për të fituar të dyja këto betejë tregon se jemi vital dhe pavarësisht nga konfliktet cilat përfshin vendin dhe politika, Shqipëria dhe shqiptarët kanë ruajtur të pacenuar virtytet dhe fuqinë e tyre të mbjetesës. Edhe pse situata ishte e rënde me kufizime drastike, ku vendi ka vazhduar punën në format e imponuar nga kjo pandemi. Deputetët kanë mbajtur lidhje me qytetarët dhe agjësitë e shtetit dhe kanë kontribuar në plotësimin e nevojave jetësore të tyre bazike. Konferenca e kryetarëve, byroja, komisionet kanë funksionuar me formatin elektronik dhe shërbimet substanciale të administratës kanë qenë në punë pa ndërprerje. Që është në fillim në emër të kuvendit të Shqipërisë, do të shpreja ngushëllimet familjeve që humbën njerëzit e tyre të dashur dhe së dyti të prekurve që po zhvillojnë betejën për jetën së bashku me ta dhe kolegu jonë Ali Madhi, do të uroja shërim sa më të shpejtë. Do të shpreja mirënjohjen e thellë për mjekët dhe infermierët e Shqipërisë, veçanërisht për mjekët infeksionist që janë në vijin e parë të betejës dhe po shpëtojnë qindra jetë shqiptarësh. Por edhe për qindra mjek që luftojnë me pandemin në të 5 kontinentet dhe që në këto kohë të vështira, së bashku me ta dhe 10 mjekë dhe 30 infermierët vullnetarë që shkuan në Itali, kanë lartësuar emrin e atë dhe u tonë të përbashkët. Dhe kam thënë dhe për sërisë, kombi nuk duhet të harroj këtë vetmohi. Mirënjohja jonë si kuvend shkon për policinë e shtetit, për forcat e armatosur, antarët e cileve po kontribojnë për shpëtimin e jetës njerëzve. Po kështu, shumë mirënjohja dhe gazetarëve dhe kameramanëve të terenit që janë të kundëdodhur në këtë betejë. Kjo betejë nuk do të kishte rezultuar e suksesshme nëse qytetarët e Shqipërisë nuk do të ishin bashkuar masave të ka përsektuar qeveria. Të gjithë ata, por sidomos të mbashkuarët, meritojnë mirënjohjen tonë të veçantë. E me këtë rast të gjithëve vazhdojmë të bëjmë thirrje si kuvend që të vazhdojmë të rezistojmë dhe të luftojmë për të dalë të fituar dhe me sa më pak humbje jetësh në kjo pandemi. Do të falënderoja njëkohësisht dhe të gjithë deputetët që mirëkuptuan vendimin e Byrosë Kuvendit për përgjysmimin e pagës së tyre për një periudhë tremujore. Të njëjtë gjë do të bëja duke i falënderuar dhe përfaqësues të 22 institucioneve të pavarura që ju përgjigjen thirrjes së Byrosë Kuvendit dhe do të inkurajoja që 8 institucione që janë përgjigjur akoma të përgjigjeshin asaj. Kuvendi vlerëson shumë pozitivisht punën e Komitetit Teknik të qeverisë në tërsi,
po veçanisht kryeministrit, të cilin e vlerësuan këtë situatë si një situatë lufte dhe morën masa radikale mbrojtëse, të cilat rezultuan tepër të suksesshme. Kam bindje se këtë vlerësim e ndajm shumica e qytetarëve të Shqipërisë. Sa më drastike të jenë masat dhe sa më të vetëdijshëm të jenë qytetarët për zbatimin e tyre, aq më shpejt do t'ja dalin nga kjo betejë dhe aq më shumë dhe aq më shpejt do të fitojë jeta përballë rrezikut që na kënaqet. Të dashur qytetarë të Shqipërisë, të nderuar koleg, pandemia e koronavirusit tregoi se globalizimi është një proces kontradiktor, progresiv dhe emancipues, për nga avantazhet dhe nga të mirat që krijon për njerëzimin. Por edhe me rreziqe jo thjesht hipotetike, por shumë reale. Kjo pandemi po tregon se njerëzimi me të drejtë është kujdesur dhe është mrekulluar nga avantazhet e këtij globalizimi. Por gabimisht dhe fatkeqësisht kanë nënvlerësuar një herësh edhe rreziqet prej tij. Duhet ta pranojmë se të gjitha vendet u gjendën të papërgatitura e pa masat e duhura mbrojtëse për të përballuar këtë pandemi. Koronavirusi i dha botës një mësim që duhet ta lexojmë të gjithë me shumë kujdes. Polet vendimarrëse të globit ishin ambientuar me faktin se efektet dhe pasojat e këtij globalizimi godisnin në mënyrë asimetrike. Ekonomitë prodhuese dhe konsumatorët e mëdhenj njëkohësisht dhe ndodhësit më të mëdhenj të natyrës dhe të mjedisit përfitonin sigurisht më shumë në efektet dhe goditeshin më pak prej pasojave të saj. Ndërsa vendet e vogla, në zhvillim dhe me burime të kufizuar dhe financiare si ç'është edhe vendi ynë, sigurisht përfitojnë më pak nga këto efekte, por që vuajnë një herësh më shumë nga pasojat e tyre. Koronavirusi e ndryshoi këtë rregull. I goditi të gjithë me sa mundi, pa dallim. Dhe fati i fitores me të, me sa po shohim, varet jo nga niveli i teknologjisë, as nga pasuria apo masia e shteteve, por nga shpejtësia dhe nga thellësia e masave mbrojtëse. Shqipëria është një vend i vogël dhe jemi aq modest sa të mos i japim mend njerëzimit dhe as t'i imponohemi aq më pak fuqive dhe ekonomive më të mëdha të globit. Por disa mësime nga kjo pandemi, me të cilat jemi ende në luftë, për vete duhet i nxjerrim. Së pari, jetën dhe shëndetin duhet i përkushtohemi më shumë dhe të mos i marrim ato si të mirëqena. Jeta na është dhënë për ta gëzuar dhe asaj duhet i shërbejmë me veprimin e qytetarëve dhe me investimin e shoqërisë. Prandaj shëndetësia duhet të përbëjmë më shumë se deri tani një prioritet qeverisjes dhe investimit ton politik kombëtar. Së dyti, shoqëria, forcat politike, kuvendi, qeveria, institucionet duhet korrigjojnë disa prioritete të zhvillimin, mënyrën se si e konceptojmë dhe zhvillojmë raportin midis rritjes ekonomike nga njëra anë dhe shëndetit nga ana tjetër. Politika tona duhet ta bëjnë të qartë se shëndeti i popullsisë është qëllimi madhor i rritjes ekonomike dhe jo një ushqyes në shërbim ti. Të zhvillojmë ekonominë për të garantuar shëndetin e qytetarëve dhe jo të vëmë shëndetin e qytetarëve në funksion të rritjes. Së treti, brenda sistemit shëndetësor, duhet të korrigjojmë disa prioritete. Shëndeti publik dhe mbrojtja nga epidemit duhet të mbështeten me më shumë burime, me më shumë kujdes dhe më shumë investime. Shëndeti publik duhet jetë përparësi absolute dhe jo një aneks i politikave tona shëndetësore. Sa më shumë të investojmë në shëndetin publik, aq më pak do të na kërkohet të investojmë për shërbimet e tjera mjekësore dhe spitalore. Fuqizimi i shëndetit publik dhe atij parësor dhe parandalimi i epidemive duhet të jenë element thelbësor të racionalizimit të sistemit shëndetësor dhe atij spitalor. Kjo kërkon ndërgjegjësim më të madh publikut dhe të qytetarëve, mobilizim në burimeve më të mëdha financiare dhe para pregatitjen efikase kundër epidemive. Së katërti, kjo situatë duhet na udhëheqë drejt të ripërsektimit të statusit të mjekëve dhe infermerëve si dhe profesionistëve të shëndetit. Si të gjithë ju, edhe unë kam përjetuar me emocione atë që pa frikë mund të quajmë heroizëm të punojësve të mjekësisë dhe jam ndjerë i detyruar e borxhëlli për ata që duhet kishin bërë më shumë për ta.
Ne kemi për detyrë që vlerësimi jon për forcën e këtyre profesionistëve të mos mbetet në kufit e një faleminderit. Sa do e si qërë qëfta jo, por të konkretizohet në më shumë investime për shëndetësinë dhe më shumë mbështetje financiare për ta. Së pesti, kjo situatë ka shtruar emergjencën e përmirësimit të edukatës shëndetësore për pandalimin e epidemisë. Kundër kësaj epidemie, se cili duhet bëhet mjek i vetvetes, por detyra jonë është krijojmë kushte dhe të hartojmë programe shkollore që çdo qytetar të bëhet i tillë, ashtu si të shtruam nevojën e edukimit antisizmik pas tërmetit të 26 nëndorit. E gjashta situata pas kësaj pandemie, mund të shëndrojmë në një oportunitet kombëtar. Shanset janë që të dalim nga kjo pandemi si një ndër vendet më të sigurta të planetit. Kjo mund sjell një qasje të re të vendeve të zhvilluara për të investuar në vendin tonë dhe ne duhet mendojmë për politika agresive për tërheqjen e këtyre investimeve. Këto mendime si dhe propozimet tuaja ju ftoj të bëhen objekt të reflektimit të punës komisioneve dhe të përkthehen në akte ligjore apo përmirësimin e tyre, gjë të cilën do ta bëjmë edhe në këtë seancë të ditës sonë. Në këtë mënyrë, do të ndërtojmë disa diga mbrojtëse të shëndetit popullatës nga epidemit dhe nga rreziqet natyrore të ndryshme. Punë mbarë dhe faleminderit. Vazhdojmë me rendin e ditës.